Përshëndetje, ja ku jemi në serinë e fakteve fine. Sot ne do të prezantojmë Butrintin, po në një këndvështrim tjetër, Butrinti i Krishterë. Pas vitit 450, pas erës sonë, Butrinti kishte investuar në shumë struktura shoqërore dhe ndaloi se investoi në struktura shoqërore dhe filloi të investonte në strukturat e kristianizmit. Pra në shekullin e 5 dhe 6 u ndërtuan disa bazilika në Butrint. Është bazilika e madhe, që quhet bazilika e Akropolit në maj të kodrës, edhe një bazilik për tejër Butrintit të pusi Junës, një bazilik tjetër, edhe një pak zimore në shekullin e 6, në fillim të shekullit e 6. Dhe gjitha këto dokumentojnë dhe vërtetojnë që Butrinti u bë i krishter, ishte i krishter. Në fakt, ne dimë historinë që dhe tre shekujt e parë, kristianizmi nuk ndërtonte ndërtesa bazilika, ndërtesa kishe, sepse ata komunitetit e tyre në fillim blidheshin në përshtëpira, dhe kristianizmi nuk ishte i legalizuar. Dhe pasi u legalizua ka në Konstantini i Madh, atere të krishterë filluan të ndërtonin ndërtesa, pra bazilika kisha të ndryshme për të mbledhur për të adhuruar Zotin. Dhe kuptohet që edhe në Shqipëri, siç ne e dim që besimi i parë i shqiptarëve është kristianizmi, për ata e përkrahën kristianizmin, përkrahën krishterimin, e bazuan besimin e tyre te shkrimet e shenjta dhe pastaj filluan të ndërtonin bazilika anemban Shqipërisë, anemban tokës shqiptare. Dhe në këtë mënyrë ata e pasuruan edhe mëtej. Butrinti është më i lashtë, kuptohet, në këtë ta, por pasaj aty u pasurua me ndërtesa kishash. Po aty mua më bëri përshtypje shumë në Butrint që edhe ju mund të shkoni dhe ju inkurajoj të shkoni. Në Butrint aty ishte një pak zimore, është pak zimore në e shekullit e 6. Pra që të tregon që me të vërtet ata kanë qënë të krishterë. Se pak zimi është fakt një deklarat besimi, një deklarat besimi që ti beson të këzotit, që ti e përkushtosh Zotin. Në fakt, në shkrim të shenjtë atuhet për pak zimit e Romakët dhe kapitullu 6, vargu 3 dhe 4, në ndëshiroja që të avledzoja që ju të mendoni për të gjë. Aty thuhet, po a nuk e dini se ne të gjithë që u pagzuam në Jezu Krishtin, u pagzuam në vdekjen e ti? Ne pra u varosëm me të, me anë të pagzimit në vdekjen, që ashtu si Krishti u ringjall prej së vdekurish, me anë të lavdisë së ti, së atit, kështu edhe ne gjithashtu të ecim në rrisin e jetës. Dhe në Butrin, pagzimoria u gjet nga Ugolini në një vitin 1928, po pagzimoria është e shekullit e 6. Dhe sepse të pagzosh do të thotë që ti jeta jote e më pash me vdes, ashtu si shdish Jezu Krishti, dhe përde fillon një jetë të re, ashtu si që rinjallë Jezu Krishti, ti fillon një jetë të re dhe ti rinjallësh në rrisin e jetës. Dhe në këtë mënyrë ti deklarohesh që i përket Jezu Krishti. Dhe pagzimi është shenja që ti bësh besimtar i krishterë. Dhe unë ju ftoj të gjithë ju që aty të meditoni nëse dëshironi që të bëni besimtar që të bazojnë besimin e tyre në shkrimet e shenjta, në Bibël, mund të pagzoheni, kontaktoni, na kontaktoni dhe ne mund të flasim edhe më tej, edhe më shumë për gjithë këto gjëra. Por në fakt, një fakti është i vërtet dhe i mrekullueshëm që edhe Butrinti ishte i krishterë, ashtu si gjithë Shqipëria tokat shqiptare, besimin e kanë bazuar të shkrimit e shenjta dhe të Bibla dhe të kristianizmi. Dhe unë juftoj që dhe ju të bëni të gjërë.